Vjen ngarimi i sportistëve shqiptar në lojrat mesetare që po mbahen në Algjeri. Pas ditën e së hënës në tapet zbritën dy mundësit shqiptar Zeldim Kana Bakarov dhe Usman Hajdari që të dy garuan në stilin e lirë. Bakarov garui në kategorinë deri në 65 kg dhe arriti të mundë në sfidën e parë kualifikuese. Mundësin turk Munir Recep Aktaş me rezultatin 8-4. Dërsa Usman Hajdari që garui në kategorinë deri në 86 kg, mundi në raundin e parë kualifikues spanjollin Damian Iglesias Vilela me rezultatin 3-2. Nuk ndodhi kështu me tenistët shqiptar. Të parët që zbritën në fushë në turneun e meshkujve dhe të femrave ishin Martin Muedini dhe Kristal Dule. Për fat të keq, të dy tenistët kuqezi pësuan humbje duke u eliminuar që në raundin e parë. Muedini humbi kundrejt spanjollit Carlos Lopez Montagud 2-0 me seti 6-0 6-0, ndërsa në kampin e femrave Kristal Dule u mposh nga Tunizianja Shiraz Beshri 2-0 me sete 6-1 6-1.